الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا مرضت فهو يشفين. أما بعد، فلن دريمة لا دريمة تكون الله عز وجل كريو سيدة فرنزو سيدة جسيس أتا فلدروي بريتي ذبتن بريتين ديم دفاعي بقوين دسا صلوات دسا سلامت يا دلوغي محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوق بيتا بفاميل نتي بشوق تتي سيجار بسيك dhe mbi gjithë ata që pasojnë derën e dytën e gjykimit. Të nderuar xhamat, të nderuar vëllezër, në hutben e kaluar kemi filluar të flasim rreth temës së cilën e kemi titulluar pra vizita që i bëhet të semurit. Mirpo, në temën e xhumanë e kaluar kemi folur rreth asaj se çfarë duhet të bëjë besimtari musliman nëse sprovohet me ndonjë smundje, qofta e smundje mjekësore apo qofta dhe smundje pra shpirtërore nga ana fetare. Besimtari musliman tham që duhet me di që nuk ka smundje që nuk ka ilaç, qofta e mjekësore, qofta e shpirtërore, por pas smundje së pleshisë dhe vdekjes, a da jemi të obliguar që ta kërkojmë ilaçin, ta kërkojmë shërimin. Besimtari musliman parimin e dytë e ka se e din që nuk ndodh asgjë në këtë dunja pa dijen, lejen e Allahut Azza wa Jall, dhe e din që çdo gjë është e shkruar para se Zoti Xhellahu Ala me kriju këtë krijimtari. Andaj Allahu Azza wa Jall na ka edukuar në Kur'an se si të sillemi me Zotin Xhellahu Ala kur neve na ka plan smundja. Pra ta si Zoti Xhellahu Ala na tha: "Wa idha maridtu fa huwa yashfin." Kur unë smurem, kur mua më ka plan smundja, a i shërusi vetëm është Allahu Azza wa Jall. Kurse mjeku, hoxha lexuesi i Kur'anit edhe barnat janë vetëm sebeb. Pa lejen, pa izin Allahut Azza wa Jall nuk shërohet njeri edhe nuk largohet smundja. Andaj e kemi obligim fetar. Dhe për këtë na ka porositur pejgamberi Allahu kur tha: "Haqqul muslimi 'ala al-muslimi sittun." Obligimet e besimtarit tash vllai të di besimtar janë 6. Njëra prej tyre është kur ai smuret besimtari musliman e vizitonë. Andaj është e edukatës, është e udhës dhe shpërblemi për të nëse ne nuk e harrojmë vallën tonë edhe kur ai është i smurë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e shënon Imam Tirmidhiu dhe Ibn Majah në Sunenin e tij, thotë: "I dërguar Allahu, kur besimtari musliman e viziton një vëlla të tij të smur, ose vetëm një vëlla, vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall, pa interesat e kësaj bote, thot thërret një thirrës dhe thot: "Je i bekuar, është e bekuar ecja jote. Ata hapa që i bën deri tek vullau jot i sëmur janë të bekuar dhe shpëlesh për to, edhe ja ke bu vetit një vend në xhenetin Allahu subhanahu wa taala." Të gjithë prej neve do sa nuk e meritojmë xhenetin e Zotit Xhellahu Ala. Të gjithë prej neve jemi me mëkate. Andaj nëse dëshiroj me ja bo vetit një vend xhenet, me ja fal, me ja shlyë vetit gjunohet, atëherë keni mundësi ta bojmë këto duke vizitu një vlla tonin, një kushi tonin, një katundar tonin, ose një ortak që kemi pas me të punë ose biznes. Andaj besimtari musliman është falendëruar ndaj Allahut të tij edhe kur ai pra smuret, e viziton edhe e këshillon. Nëse i kthehemi traditës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si dërguar Allahu është sjell, çfarë ka vepruar pejgamberi selam kur ka shkuar tek shtëpia e të sëmurit, kur ka shkuar me vizitu të sëmurit. Hadithin e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij se i dërguar Allahu sa herë që e ka trokit derën e një të sëmuri, është afruar nga dhe i ka thënë: "La bas tahur insha Allah." Mos u prengos, kaluse, është pasrim gjunoh është për ty. Andaj smundja që të ka godit, sprova që të ka kaplu, nuk ka dëshim se me lejnë Allahu Azza wa Jall, është shenjë që Zotit të donë, edhe Allahu Azza wa Jall për dëshiron që për mes kësaj smundje, Zotit Xhellahu Ala me t'i falë gjunohet. Nga këndë vështrimi islam, nëse ndë njënë prej familjarëve tonë, e kaplon ndë një smundje e ronë, që sot e ndës ju ka gjithë ilaci, pra si smundje e kancerit, atër shfar duhet me vepru këtë rast. Shumica prej njerëzve nuk i tregojnë pra të smurit se e ke smundje, ose i thojnë e ke smundje më të butë, ose kështu më radhë.
Mirë po, dhe këtë vëshrim islam duhemi me u bo të fort edhe me i tregu që e ke smundjen edhe Zotit din sa kime jetu. Pse duhet me i kallëzu që e ka smundjen e ronë, ulemaja djetarë ka thonë për disa arsye. E para për tyre, ka mundësi e ka ndë një borsh, por i ka arë në barë me i kallëzu djalin, i ka arë në barë me i kallëzu grujës, andaj i ke bon men, i smundjë, jom njëm, djavë dhe quna, loj borshin. Edhe vdes edhe mbetit borshin pa i nabë. Andaj të gjallët e kanë obligim që me jala borshin të vdekurve nëse u kanë mbetë borshin. Mos me pru punën, me arë borshdia me të vi borshin, nësë ki pas që i ka pas baba, jo i ka pas, do të me i tregu se ajë kur e din që e ka kësë mundje të ronde dhe pritët me vdekë, ajë pas taj fillon me i tregu edhe gjera që ndoshta nuk i din kërkosh. E para për tyra është borshin, e dyta ndoshta i ka hi dikujt në hakë, edhe të shiron që me shpagu atë. E treta, ndoshte ka me pa agjiru 10 ditë Ramazani. Qka me vepru, kita është ke gjenje së mundit pa agjiru. Atëra ose djali, ose vajza, ja kompenzon babës, nonës, lavit, modrës, ku të qoftë, pra ja kompenzon ata gjenje që i kam betën, nga se zëkonisht, dëmohon, për i kësaj së mundje, njerëzit dëmohon, për shmëngullin në ahiret, edhe për bëhë se bërë që me dan nga kjo borë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë edhe vetë i smut, vetë ka pas kukudhimbje, vetë është djersi. Sallallahu alaihi wasallam ka qenë krijesa më e dashur Allahu ta zogjel. Mirë, po megjithatë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sprovat më të mëdha i kanë pejgamberët e Zotit. Ata janë më nalt me iman, edhe më shumë kanë me pas sprova edhe telasha dhe smundje. E shohim nga tradita e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i dërgoi Allahu kur vizitonte ndonjë të sëmur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia bonte këtë dua. Ose ja vendoste dorën e djallë tek balli i koka, ose ja vendoste tek vendi ku po i dhëm të smurit. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thonte Bismillahil ardhi, Allahu yashfi, Allahumma rabban nasi, adhhabil ba'sa washfi anta ash-shafi. La shifaa illa shifaa'u, shifaan la yughadiru saqama. Me jemi në Allahu të zogjel të kënoj Kur'an me qëllim shërimi. Allahumma rabban nas, o Zoti njerëzve, adhhabil ba's, lërgoja këti vllavit tem mundin, smundje çfarë ka, qoftë smundje mësysh, haset, magji, ose smundje mjekësore, lërgoja. O shfien të shafi, shëroje këtë smurin që këmë vizitu o Zot, nga se nuk ka shëruës për tije, tije i vetëmi shëruës, edhe shuroje me një smundje shifa, me një shërim shifa la yughadiru saqama, pra me një shërim të plot, shërim pas të cilit nuk thejet më kur smundja në trupin e ti. Nga mësoj këtë dua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se vetë i dërguar Allahu u sprovu edhe një çifut i ia bëri apo i buni magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe një ditë prej ditëve i dërguar Allahu ishte shtrirë në krevet. Edhe erë Aisha radiallahu anha e pashe pejgamberi a sëlam ju ka djersit badhin edhe po i dhem koka. I tha ja Rasulullah, je djersit shumë, po të vjen mundi, qka ke ja Rasulullah? I dërgoj Allah e shikon të dhe nuk foli. Allah o azdojgjel e dërgoj Gjibrilin alihi salatu wa salam me vizitu pejgamberin Allah dhe i tha ja Rasulullah ishte kejt, o pejgamberi Allah, po ankohesh qenë ke i smur. Këtë hadithë e transmeton Ebu Sa'id el-Khudriun e shënon Imam Muslimu. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, po Gjibril, jam i smur, nga sa nuk e dinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që kishte magji, vetëm djen të plukshti edhe djersi të mbalë. Atër Gjibril sallallahu alaihi wasallam i tha, Bismillahi arqi, Allahu yashfi, min kulli sharri nefsin, au ajni hasidin, Allahu yashfi, Bismillahi arqi. Kjo është duaja që boni Gjibrili a.s. për pejgamberin a.s. edhe zbriti kul e udhu bi rabbi l-felak edhe kul e udhu bi rabbi n-nas edhe dashti Zotit Gjellewala që smundja që kishte kaplu pejgamberin Allah, magjia që kishte fshem, bunar, që kuti me apo pejgamberin a.s. u zgjidh me lun me lejnë Allah dhe zogjet edhe i dërguar e Allah u shundosh edhe u largu kjo smundja. Besimtari musliman gjithashtu duhet që kur ta shem do një njeri të sprovum me të meta, qoft një valet, qoft meta trupore, duhet që me falendëru që Allahu se ka bo prej tyre. Shka qysh me falendëru? Hadithin që është në Imam Tirmidhiu, Elhamdulillahi lezi afani min mëbtelat,
وفضلني على كثير من الخلق خيرا تفضيلا كثيرا تفضيلا Thot falenderoj Allahun Azza wa Jall që Allahu nuk më ka sprovu sikur se qysh ka sprovu tyje. Edhe lu Zotin Xhelalu Ala të më ruaj, edhe falenderoj Allahun që më ka ndalluar nga krijesat e tjera. Kjo nuk është nënçmim për smutin, mirë po sa herë që e shef, thua Zot, qysh që une s'u sprovu kështu, qysh që mund t'i dhon shëndet edhe jam shëndosh dhe mirë. Andaj, me pika të shkurtra, kjo është edukata islame që na duhet me e bo ku ta vizdojmë të smunin. Edhe njëra prej kryesorave që duhet me qenë kujdes besimtari musliman është kur shkoje me vizitu të smutin, mos me nejt gatë. E dyta, mos me i majt syt hapur non stop të ki smutin, nga se ka mësi ka probleme të shtyrë. Ka mësi ka probleme tjera edhe ngushtohet prej tyre. Uje ka njerë kokën. Edhe treta është, për fatë të kesh disa njerës, do shtë e smutin se din shfar smuje ka, edhe kur shkojnë me vizitu, apë din far smuje ki. Jo, me përmë thonjë të pujti, të kalu së është. Valo për hapë shumë kanë cilë, bo në kisha smuje ki. Mas po kisha me fojtja, pra na kam su të i kam e, qka du të me i thonë smutit, mos u brengos e kaluar qovë, Allah u shuruf edhe është pas të im gjinoash. E lu Zotë i Gjellu Ala që ata që së provuar me kësi smuje e tronë, që Zotë i Gjellu Ala të amërë shpirtin me imanë, edhe Allah u të ishtin në gradën e shahidve. Kursa ata që janë gjallë, edhe Zotë Xhelalu Ala e din që ata kanë mësmu, ishë e lusë Allahun që Allahu t'i jepë sabër dhe durim, edhe t'i shpërblem për sabërin që e bojnë. O Zotë Jonë, të smurit tonë, shëroj, lecoj asë mundjen edhe shpërblej për sabërin, kurse neve që jemi shëndosh dhe mirë, na farso edhe më tej. Barak Allahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunne, wa nënfani wa iyyakum fi ma qultu wa ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum, wa lisairil muslimina min kulli dhanbin, فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم